Mirëmëngjesi, klasa e 6, uroj të jeni mirë. Mësimi për ditën e sotme është adverbs of frequency, ndajfoljet e frekuencës. For what we use adverbs of frequency and what do they express? Për çfarë ne i përdorim këto ndajfolje të frekuencës dhe çfarë shprehin ato? Adverbs of frequency tell us how often something happens. Na tregojnë ne se sa shpesh ndodh një veprim. Some of these are, disa nga këto janë, always, gjithmonë, usually, zakonisht, often, shpesh, sometimes, ndonjëherë, never, kur. Tani ne do shohim dhe pozicionin e tyre në një fjali. Adverbs of frequency go before the main verb, but after the verb to be. Ndajfoljet e frekuencës vendosen përpara një folje kryesore, por mbas foljes janë. Këtu kemi dy shembuj. First one is, they usually meet in the park on Sundays. Ato zakonisht takohen në park të dielave. Ndaj folja është usually, dhe si që shikoni, është vendosur për para foljes meet, takohen, që është një folje kryesore, që tregon veprimin. My friends are sometimes late for school. Shokët e mi, ndonjëherë janë vonë për në shkollë, ose bëhen vonë për në shkollë. Dhe si që shikoni, folja është are, që është folja to be në infinitive, dhe sometimes është adverbs of frequency, ndaj folja frekuencës, që vendoses mbas foljes to be. Përsa i përket ushtrimit të parë në libër, që thot read the sentences, do lexojmë fjalit të ky box në lidhje me pink dolphins, delfinet pink, rose. Complete the rule. Then we have to complete this rule with after or before. Pra, ku vendosen ose ku është pozicioni i ndaj foljeve në një fjali. Say the adverbs in your language. Nisa po e thame se si përkthehen këto ndaj folje në gjuhën tonë. Shembulli i parë është they are always friendly to people. Ato janë gjithmonë miqësor me njerëzit. Pra folja është are, që është folja to be në infinitiv. Always është ndaj folja e frekuencës, që vendoset mbas foljes to be. They usually eat crabs, small fish and turtles. Ato zakonisht hanë gafore, peshq të vegjël ose breshka. Pra, usually është adverbs of frequency, zakonisht. Eat është folja kryesore dhe pozicioni i kësaj ndaj folje është përpara foljes. They often hunt for food alone. Ato shpesh gjuajnë për ushqim vetëm. Often është kjo ndaj folje e frekuencës që vendoset përpara foljes kryesore hunt. They sometimes go very pink when they are surprised. Ato ndonjëherë bëhen rose kur surprizohen, kur janë të çuditur. They never have babies in the summer. Ato kur nuk kanë bebe, nuk bëjnë bebe në verë. Dhe si që shikoni, pozicioni ndaj foljes është përpara foljes kryesore have. Tani tek rregulli ju thot, adverbs of frequency usually go before the main verb, but after the verb to be. Pra, ndaj foljet e frekuencës vendosen përpara një folje kryesore, por mbas foljes to be, foljes jam. Shpresoj që kjo pjesë ndaj foljeve të frekuencës të jetë e qartë. Për çdo pyetje mund të më kontaktoni, mund të më shkruani në qovë se do hasni ndonjë vështërsi me plotësimin e ushtrimeve. Thank you and feel free to ask me if you have any questions.